64 të prekur nga koronavirusi në Shqipëri, ku është vatra e re? Ministria e Shëndetësisë ka njoftuar ditën e sotme se ka shkuar në 64 numri të prekurve nga koronavirusi në vendin tonë. Ditën e djeshme u shënua viktima e dytë në vend, ku bëhet fjalë për një 66 vjeçar nga Lushnja i cili vuante edhe nga sëmundje të tjera shëndetësore. Ministria sërish bën thirrje për të telefonuar në numrin 127 dhe mos paraqitjen direkt në spital, si dhe të mos shkelen masat e marra. Ditën e sotme kemi një vatër të re në Kavaj. Tiranë, 45 raste, Durrës, 5 raste, njëri prej të cilve ka ndruar jetë. Lushnja, 2 raste, njëri prej të cilve ka ndruar jetë. Elbasan, 2 raste, Fier, 6 raste, Rrogozhin, 2 raste, Kavaj, 2 raste.